Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur dëgjues. Jemi me emisionin të njërën të rëtetën me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Pra syrë teknike, filluam pak minuta me vonis, por jemi sërish së bashku për njësh. Hurë, selam alaikum i sejle. Aleikum, selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pyrë tjetë mund të i bëni për mes linjës telefonike dhe me SMS dhe ne pastaj sigurisht që do t'i lexojmë dhe do të merrni përgjigjet apo këshillët e duhura nga hoxha. Dhe po më bërko kalëm të këpytja e parë, ku thotë selamu alaikum, a kanë prindrit hak të këfëmijet me ndërhy në zgjedhjen për martesë? Konkretesh, ku namazi si mungon muslimane me qenë ose ndeshme veçën 50 vajza më e madhë se sa djali. Këtë rast, a ka hak prindrit? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, o salatu, o salam, ala rasulillah. E falendrejmë Allahën e madhruar. I qëjmë selam dhe bim salavat mbi pejgamberin e bekuar, sallallahu aleyhi wasallam, e shok të ti të nderuar dhe shumë të respektuar, dhe mbi të gjitha ta musliman dhe muslimane të cilët rrugën e atyre burrave të mëdhej e kanë ndjekur dhe e kanë trasuar. Pastaj, sa i përket ndërhyrjes së prindit në martesën e djalit, gjithsesi prindi ka të drejt të përzihet, thuj ma bot të ndërhyj, thuj hala ma bot të këshilloj, të mësoj, pa pse jo nëse nevoja dhe të qartoj djalin e vet në jetën e tij për punë të ndryshme, për shkollë, për punë etj., për ndërto dhe për martesë. Jo të obligoj. Jo të obligoj. Por ta këshilloj. Prindi nuk mund të obligoj fëmijën e ti për të ndërmarrë ndo një hap në lidhe me martesën. Kororëzim apo shkororëzim. Por mund të këshillaj. Mund të këshillaj, mund të ndërhyj. Sepse është prind. Sepse i adën të mire fëmijët e ti më shumë se sa vetë vetës e ti. I vetëmi njeri në këtë dënja, i cilë është e sigurt se ja dhëtë miren tjetërit me shumë se sa vetë vetës, është prindi për fëmi. Po, ka mundësi edhe të tjerë. Ka mundësi e të tjerë, ka mundësi shoku për shokë e vlau, për motër e motëra për vlau, ka mundësi mësusi për nëzënëse, ka mundësi prisi qëtëtarëve, ka mundësi kom gjithsesi dhe shumë të tjerë, por ajo është komunsi. Ndërsa ajo që ka është sigurt, është se prindi i adën fëmijot të miren më shumë të savet vetës i ti. Prindin këshila ndaj fëmijot është shumë i sinqert, sikur se uji i cili del për një kroj të kthjellë, pashibla. Ndaj, fëmiju do të ketë parasysh fort këshillat e prindërve. Pastaj, respekti prindërit është fitim i knatësisë së prindërit. Me fjalë tjera, nëse fëmiju gjatë martesës e mërë këshillën e prindit, e fitan knatësinë e prindit. Kur e fitan knatësinë e prindit, ai ka fituar knatësinë e Allahut. Po kjo është të kërkuar. Dhe Allahu ka me shtu bereqet në qatë rob apo qatë gruat të cilën e kanë marë. Po dhe të kodrëten, ka me shtu të asaj vajze bereqet në burë të saj. Prindi nuk e këshillën shkelle shka. Prindi është më i vjetër, është më i matur. Nuk gjykon dhe nuk flet nga euforia.
se që ndodhë të kjerio, nuk gjikon dhe nuk flet nga dashnia dhe emocionet, se që ndikon të kjerio, se që ndodhë, por gjikon nga mendja këthjelt, nga larë pamësia, maturia, përvoja të cilën e ka, nga dashuria e pafundë që ka ndaj fëmijës të tij. Dhe kur këtu të në mblidhen, dhe vaj djali e mërë kanë e mërë, por në pajtim me prindin me lejën e tina, me emrën e Zotit, edhe dashuria dhe respekti, nuk ka me mungu me shiftit bashkëshortuar. Për atë tek musliman, pa thëmë dire me tani, sa ka qenë kështu së paku, ka pasë shumë më pak shkërërëzime se sa që kanë këtë kohë. Kur fejohen, i zgjedhin qiftat bashkëshortor dhe prindi nuk din asë gjë. Ndoshta i fundit a i cilë e mërë vesh është prindi. Nuk kanë regull kjo. Nuk është regull asë për djalin e aqë më pak për vajzen me qitë prindin para aktit kryen. Jo. Po. Allah ju shpërblet, vazhdojmë me tutje nëse kemi telefonat, regjia po inkadrojmë. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Urdhnoni me pyetjen. Dhe sa me pyet hoqën, ona kam bashkëshortin pun, a i punon këtu në Zvicër, edhe punën e ka si shet i kere. Do më thonë punon me një firmë, ama nuk është firmave, ama kur shet kere, ka do kere që i shet me një herë, po dhe do kere tjera i marrë njerës me kontrat. E vjen që kë e jep dokumentin për me firmos, që do më thonë që e marrën me kamat. E tash nuk po dimi a është halal, a nuk është halal, edhe nuk kemi heqë rahat, kemi vetë disa gjëllar kam punë. Po është halal, disa tjerë kanë thonë jo. Pyetja është e qartë, do të më përgjigjen pas pak, besoj, faleminderit që u bë pjesë e këtij. Po, pyetja është shumë e qartë, Allahu të ruaj ty, e burrin tënd, e familjen tënde. U haroj dinin dhe dynjan. U rregullov dinin dhe dynjan, po edhe ahiretin. Muslimanët e mirë duhet ta kenë parasysh. Ku po punojnë? Qka përpunojnë? Si përpunojnë? Si përfitojnë rëskon? Qëfar vendi përpunojnë? Me halal, me haram. Sigur se të kushqimi. Jo krej qka të servohet ty dhe krej qa shitet e në treg i lejohet me hangur muslimonit. Ja, muslimon nuk hanë krej qa ka në treg. Këtë ushqimet nuk janë për neve. Kemi cenzurane. Në ushqime. Po dhe në fitimin e pasunis. Jo të gjdo mënyrë, rrugë që në afrohet neve për në fitu dinarin, e një e kom ne. Jo, zote, më së dhashtë. Sepse dikujna i afrohet mundësia e qilit një rrugë me fitu dinarin me drogë. Dikuj tjetër atje me prostitucion, me trafikim njërzorë, qenë njërzore. Dikuj atje me bastore, me bigjas, me qelë bastore, ku ta dione. Dikuj atje qelët rrugë, thëtëm ka dalë një biznis me punu hajnë, me vjedhë. Qysh? Me vjedhë, papa me vjedhë. Me vjedhë, dhe ta më nuk i vjedhën për karati, vjedhën pasrët. Ashtë a e ka justifikim të veta, ama edhe vete pranën, me vjedhë. Dikush atje me korupcion, dikush atje me punu në haram. Ja, Maria, ta shima gjenate, dikush përnon në fabrikë të birrave, pjeve alkoholike, ta shë mund të këtë ndo një pje që është halal atë, por shumice pjeve, apo shumice prodhimit është pje alkoholike, birra për pje tjera. Të ka afroni mundësi me përnu aty, ja, Maria, qartë përnoni aty. Të ka mundësu me përnu në një kompani ku... Lëftohet a morali,
rabëta moraliteti. Ja, mërësi për në jetë u në. Dhe me thonë, jo gjithë vend, kuna mundësohet njëve, kuna hapet rruga, mëllë me shku me për në jetë. Nuk mundemi. E po hjek e vuan, po që që rëzko ndurë të zotit fundja, nashta pak lodhemi, a me sjell zotit. Sepse Allahu ka thonë, vëmë jetë të kile, jetë gjallëhu më khërëgja, o e rëzukho min hajthu la jetë të sibë. Aji që ka friga Allahun, ka për qëllim robin e devatëshëm, nuk dënë me ponu një vend me hidhru zotin, nuk dënë me ponu një haram për qefit vetë, e me lanë mazdore farzën e zotit. Prajtutet Allahut, në gjithë sendë, Allahu, kom i quati në rëzk, ka nuk e pret heq. Ka nuk e pret. O i rëzëk, kom i në hajthu lajeh të sip, o i kom i qela zotë rrug, se e gjallu më kërgjab, kom i qela rrug, dhe kom i furnizu, kom i qua rëzk, ka se pret heq. Dhe ka thonë pejga mire, sallallahu aleyhu sallam, men të reke shenë lillah, a vodahu Allah, a i qelen diqka për Allah, kom i akompenizu zotë diqka matë mikirë. Me pënuna për kjera, për servise, me shqit kjerë, ble kjerë, në parim është halal. Në parim është halal. Por, kontratat të cilat të shkruan, e që kanë të bëjnë me kredit, atë ka komat, është ndishme në islam. Për atë, mendimi jam këtë rast, është që këvlau, këzët nija, dhe të pënën të një të në vend, por, që i pëtë mundësia, dhe të bënë përpjekje, më mundu, më ndru, venin e punës dëtyren që kanë, qatë kompani. Opozitën. Opozitën, të lumë. Me në rrë opozitën. Thonë, të lutëm mësë mështim mu, me në nëshkruhe kontratat me të cilat ka komat. Nga friga, se pëfutem në najetet koranore që flasin për komaten, dhe në hadithet e pejgamberit, sallallahu aleyhu sallam, ndërto hadithi shumë i njohur dhe i drejt për drejt lanë Allahu akile rriba vë mukilehu vë katibehu vë shahidehi ka në rëvajt vë humseva Allahu e malkoft ata që e hanë komatën mukilehu ati që japët me hanëvar aj që japë njën i japë që të rehan vë katibehu qaj që shkrun top qaj shkrun që shtip rëgatak qaj që shkrun edhe të rëna në shkruje këto. O shahidehi edhe dy dëshmitart. Dhe kartha është transmitim vë homë se va, ata në krejtë bëra përtë. Andaj dhe të në përpjek muslimani me nërruë pozitën. Ska mundësi me nërruë pozitën, sepse ska njeri të duhur atë, këtë dhe të oqatë pozitën me lë shupunën, o nësë pëthëm të shupunën me njëherë, por pëthëm më sëknash me qatë punë, dhe të puna që atë për të njëtën ku, kërka pun tjetër. Disa gjysh pun tjetër, vazhda me punu. Dere sa gjysh pun tjetër dhe që ndrejshti aty, në atë vend punë, konsideraje vetë vetën që je në një shkallë të dëmës dëshmëris. Pra, nuk po ki qara pa punu, se s'ke alternativë tjetër për momentin dere sa dënë zote në një kohë të caktu. E cimë të tutje, kemi telefonat. Salamu alaikum. Aleikum salam, rahmatullah. Po ta një nevoj për një skjarim, ma shumë është në shtapytje teknike, pasi që aplikoj namazin regulisht dhe se jam i regulisht. Po për një gjodhëm pas nevoj pak një skjarim e të që egzistojnë me trebet në esenë, ose se një grupit të tintarëve ndjeki një me thep, një grup tjetër tjetëri, një grup tjetër tjetëri, një grup tjetër tjetëri, për deri sa ne përshemë dhe kemi fjallin e Allah, o Gjeleshane, o që është Kurani dhe kemi sinetin e pejgamberit alejhissalam. Përsa, bëse kujtja është e qartë. Po, kujtja është e qartë, faleminderit, natën e mirë. Allah është përbleft. Pyetja është e qartë dhe është me vend. Dhe është me vend, por është edhe thjesht, pyetja edhe përgjigja është e thjesht. Na mund të komplikojmë, sepse pse mbet në dhebet, kjo është punë doktoraturësh, punë librash, o punë libra, o punë seminara, punë mësile matë, por s'kem nevojni, me tri fjallë katra së qarojmë,
sepse s'kem nevojna tashmë zëru atë. Që që e ndëruar, Korani si Koran, liber i Zotit. A themi se ashtu është, por për këtë poplët dhe këtë miletit, së është deti, po. Që e për këptu se ka hapsir, ka vend për se cilin djetar. Ma di për dhe gjitha kohra dherin kiamet. Që këtë Koran, me gjuhën arabe, se Korani, Korani komentohet në përmet gjuhës arabe. Do të me njuf gjuhën mirë, tani me komentu Korani. Po do të me njuf të edhe hadithet, se ato komentojnë të Korani. Do të me këqyre mendime të le e sahabe, sepse edhe ata komentojnë Korani. Jënë një kalla blak faktorësh, të cilet të qojnë deri tek kuptimi i mirëfelt i një ajeti koranor. Në regull, ta që kje gjuhë, cilë është qelës, është mjetë, që e kupton ajetin koranur Koranin, edhe është qelës që të qilë dyrt me ufut më rana në Koran, që kje gjuhë arabe, me stilin e saj, me natyren e saj, si gjuhë arabe, tep shumë verzione, më shumë se sa një epsian, se sa një verzion, mërëndja një ajeti, mërëndja një fjallë. Mërëndja një fjallë. Nga një herë, për një pjesës, gjuhës arabe, mbi apo në, apo të tjera, ndryshon kuptimi. Nga një herë, e njëjta fjallë, gjuhës arabe, ka më shumë se sa një kuptim, madje, kuptime të kondërta njëra me tjetërë. Që di është puna gjuhës arabe? Gjuhë arabe është gjuhë që dëqme. O është gjuhë që dëqme. O është thesari madhë. Pastaj, hadith të pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallam, janë të ndryshme. Hadithet e pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallam, janë shkallë të ndryshme. Për nga vërtëtsia, janë të thanura, po të shprejhura, po të vepruara në intervallë kohore të ndryshme për 23 vjetë. Shumë hadithe, kemi të cilat në shikim të parë, bi një kundërshtim njëra me tjetërën. Në fakt nuk ka kundërshtim. Ka hadithe, faktor tjetër, që jo të gjithë ulemat e kanë dëgju për te. Janë thanë dy hadithe, apo është thanë një hadith me goj, tjetëri është vepru nga pejgamberi alayhi salam. Disa prej juristave islam, e këve që kanë dëgju këte që është thanë me goj, por se kanë dëgju atë që ka vepru, edhe kundërta. Edhe kështu më radhë në vinë disa faktorë të cilët qojnë krejt një një vend, e ajo është ndryshojnë kuptimet, zbërthimet e ulemave, djetarve, karshia jetëve dhe haditheve apo teksteve shëriatike. Ndryshojnë. Në fakt, ta në kanë mirë. Po, dikush e ka ma mirë. Por tanë, prap e kanë mirë. Veç pytje e kanë shumë ma mirë, a kanë veç mirë. Tanë e kanë mirë. Se për shambull, në fakultetin shkollat mesme, a i që ka mjaftu shumë mirë, shumë mirë, shkëllqyshme, shumë lorë, tanë e të kalojnë. Ata tanë e kanë mirë, ata tanë jenë të mirë. Po veç që është që është cilë me i mirë. Me i mirë që është shumë lorë. Po këtë pishëh notat, por të këmë dhebet, këmë varë. Se cili për ty në pretendan se na jena shkëllqyshëm, por nuk e mëhën se tjetëri ka ngellë. Jo, pra, Korani, hadithet, gjuharabe, mendimet e sahabve, të në këto u kanë dhonë material ulemave të kuptojnë ndryshe. Gjithëherë të mundue të pasë për qëllim me kuptu haku. Dhe kanë dalë këtu divergjenca brenda ajeteve dhe haditheve. Tana këtu divergjenca jënë begati
Këto e pasurojnë. Këto nuk e varfrojnë shëriatin. Këto e pasurojnë shëriatin. Dhe këte nuk e vrejnë thjesht një gjamati thjesht. Këte vrejnë një person se qifti jam, kur mërët me studime, dhe që antin studime krahësimore. Dhe kolektimit të tjerë, studentat të cilët, apo profesor, apo autor të librave tjerë, të cilët mirën me mendimet të lemave, me meselet të ndryshme, dhe e shefse, sa begati e madhe është këtë divergjens mes me dhebeve. Pra ta në shumë herë të themë, kur të me për të pyjtë dikosh diçka dhe ndalëm. Dhe thëmë, po mës të ishte filan me dhebi, ne që të rast i shumë bëtë të lashë. Ta bini shembol, shumë të thjeshtë. Se thash kjo është seminar, kjo libra me shkru për te. Ta bini shembol. Bashkimi i namazëve kur i udhëtar. Bashkimi i namazëve kur i udhëtar. A është një lehtësim i madhë? Po. Nëse mërë me një shkollë juridike të azamit hanefive që është e përhapë në Balkan, ti nuk e të drejtë mi bashku. E që i bje, i rëndë dhëtë me rënu njerëz e këtë rase, pëse dhëtë me falë se linkohën e vetë. Në regullë, por, për mjë vletësun njerëzve, ne shkojnë e marrë me ndimë në dikuj tjetër, do një me dhejbe shafia për hambilin këtë rast, dhe themi se banë mi bashko namazët, oju njerëz, letësënja njerëzve. Letësënja u njerëzve. Ta shtu divergjensën në ndihmoj njëve shumë për balë gjëmatit. Në banë halatja të gjatëm, po. Atër e cime tutje, kemi telefonatën tjetër, selamu alejkum, për shëndetje. Aleikum, selam. Të shëndes hoxën edhe të pyqja e më është. Ja kom fillu vitin e kalumë në falë, po për namazit që kam kalumë që shmi avo. Një hoxë ju këmini që ka falë një falë kaza, për shemë, rabat 5 sabaha, ndrek që shtë në ramë, po të tje përsojnë dhe që më pëndu edhe një falë të tjetë në regu. Qartë të shpytja, do të mërë një përgjigjën, sëramu alaikum, në atë në mirë. Onë, Allah të rujtë, elhamdulillah, që ja ke njësë më fale, të kallë zë zotë, elhamdulillah. Unë mendoj, mendimi jam, është se nuk ke nevoj me i bë kaza namazet e kaluara. Mund është me i bë, por nevoj nuk ke, sepse në parem besimtari, kur të fillon me falë namazet në rregullisht, a i konsiderohet si kurse me hy në ferishtasi. A i pëndohet për të kaluara. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë e malimte Amr ibn Asit an at-taubata tajibu ma qablaha. At-tauba to pendimi ti fal gjëna që ke bërë më herët. Ti fal gjëna që ke bërë më herët. Ja nisë tash tutje, më fal më selam namazet. Kjo është që në hak të Zotit. Që është hak i Allahut. So hak i Allahut. E hak e robit është tjetër. Hak i Allahot, pëndohesh o kryja mesele. Hak i robit, për shumë dhe i ke bo njërë zë zëllum. I ke bo njërë zë zëllum. Edhe dërë më falë tash. Dhe më pëndu. E ke njësë më falë dërë më pëndu. Shumë mirë, vëqë për të mbetit diçka. Ke më pëndu është hak i Allahot. Që si e falë. Apo që ke bo zëllum. Por ku mbetit hak i njërzve. Ja përpëndona, nuk mi aftan. E që ka me bo? Me shku, me kërku, halal për njerëzve, apo mi akthyja atyne, malën apo damën të cilën ja përke shkaktuar. Dhe është problemin. Kemi telefonatën tjetër. Nësë është në linë, salamu alaikum. Ka i telefonata, kalujmë tek pyetja radhës. Tëtë, salamu alaikum. Po gjëndëruar, jemi në një periudhë kohore shumë të vështirë për njerëzimin, pandemia, konspiracione, vaksina, 5G, pastaj teknologjia, tërmete, vërshime, vrasje, prostitucion, droga, alkoholi, kamata dhe shumë gjërat e tjera. Ka mundësit në jemi një shpjegim rreth këtyre në gjajëve në botë. Salamu alaikum.
Këto qajën tani, Allah halem të kanë mështu hale. Këto kanë mështu hale. Pe gjënave të njerëzve. Prej fesadet në tokë që e bëjë njerëzit. Për atë Allah në surat rrum ka thonë, dhahër el fesadu, fil berri wal bahri, bima kesebet e i din nasë, li u dhika hum ba'da li dhi amilu, la lehum i rëgjohum. është qëfaq, është paracit, fesadën tokë dhe deti. Pra në këtë glabë. Për shkak të asaj që kanë punu dur të njerësve. Li u dhika hum ba'da li dhi amilu. Në mënyrë që Zotit të ashija i njerëzve, një pjesë të asaj që kanë punu dur të tyne, një pjesë. E pjesë tjetër, pjesën tjetër e alem për ahiret. Bën fesatën këtë dënja, dë vjetë dë një pjesë e dënimit këtë dënja. Pjesa tjetër mbetet në ahiret. Qohën njerëzit peshë, bëjnë zëllëm, bëjnë pa drejtësi, nuk din që kanë zëtë mi kry. E që ka mendojnë ta? Që ka mendojnë ta? Mendojnë se zëtë e gafil nuk ishe? E fe eminu me kërë Allah, a jenë të sigurt njerëzit nga dënimi zëtët? A jenë të sigurt njerëzit? A nuk e bëjnë me anë sigur qohën sa bajë bë zëtë e rashë me tokë? Këtë që këtë zëtë që ka dënu popëjtë me hershëm të kaluar që kështë edhe sëtë? Ju hadhërë këmë Allahu nëfse. Allahu atë e një vërejtje në ojë njerëz. Keni frikë Allahun se mund t'ju godasë farë dhe kohë dënimi zëtët. Gjithë të mkata, gjithë të harame, gjithë ke padresi, gjithë ke lakurici, gjithë ke kjo moralitet, ke prostitucion, ke zina, këtë mkata të më dha, ke fesadi madhë që është ba, dhe që është përhapër është do ditë, mendojnë ta se zoti, mendojnë disa njerë se zoti është i pakujdes shumë, da i kësaj që a krejtë ka ndodhë jo. Por Allah është i mshirë shumë, dhe falë mshire si ti, dhe botësi si ti, lutfit e ti, njerëzit vazhdojnë të fornizohen, të hajnë, të pinë, pejtë mirave të Zotit. Për ndryshe, do të kishtë pas rëzik që Zotit me bo rrashë me tukë, me bo helash njerësit. Po, dhe këtu e në përshajve të kiametit, natyrisht. E në përshajve të kiametit, po. Salamu alaikum për telefonatën në radhës. Alo, mi mrama. Mi mrama. Dhe shka me bo hoqës një ty pytje, ose po, tri. Ordnani. Pytja parë është dhe hoqë, a lejot më falë me orë në dorë, në orë në majtë, me orë, dhe më falë. Më ndizë namaz. Po, pytja dytë? Pytja dytë është hoqë, të kje fjallë e robë, që këto të në robë i Zotit. A dhe të fjallë të gjuhës arabë, apë jo të në gjuhë shqipe të në vëmë, dhe qka që si i lirë, apë është në jemi të lirë. Po? Edhe pytja tretë, kësha më thonë, hoqë është për shamo të odovasë, kur të spjegujmë botën e botën tjetër, ma shumë e sigurin atë botën ku dënohë njerës, e ju kush përblerë, ma shumë e cekën gjëhnemin, ferën që ka mu djekë, që ka mu dënohë, ma shumë ma pak e përmenën gjëmetin edhe shpërblimet që i kam. Falem derit që u bërë pjesë e këtë emisioni, ma të në mirë. Falem derit, zëtë i trojtë. Po, mirë shumë, përsërët në njëherë. Më falë me u ndorë. Ska dërë të heqë. Fjale e robi Zotit, a është në gjuhë në rabë? Rabë në gjuhë në Shqipe, Abdo është Abdullah. Që që Allah ka përdur këtë shpreje. Abdullah. Abdullah është robi Zotit. Për shamën ka thonë Allah në surët Lisra. Subhanë lëdhi esra bi abdihi lejlen min el mesjid el harami ila el mesjid el aqsa. Elëtëri barek në havle, hullin rihu min ajatina. I lartësuar është Zotit, i cili
i lartësuar është ai zot i cili esra për një pjesë të natës e çaj robin e vet, robin e vet, robin e vet, pa thënë. Prej xhamisë së Çabës, Çabën e bekuar, në xhamin e Aksas, për një interval kohor të shkurt, e çaj. Shkon hadithe që e me Borak, i shoqëruar me Gjibrilin alayhi salam. Pra, në këtë ajet, ko Zoti po e lavdron të dashurin e tij, po e cikë se është Rabi Allahut. Rab, fjala Rabi, si Rab, ka kuptim negativ, por kërë në raport me njerëz. Për shalën me thonë, kjo Rabi jam është në qmusë. Është nënqmus, me tha, Arabi jem. Sepse ke kalem pastaj në sklavri, sklava pronar. Dalim në shtresa. Privilegjë dhe nënqmim. Pe privilegjë një shtres, pe nënqma një shtres. E që ka bo njaj, ku që Zotë ka kërë njërës të lirë? Pse pe rabran njerëzit, pe sklavran njerëzit? Kjeme njerëzë. Ndërsa, në raport me Zotin, kjo është lavdat për njëri jonë. Kjo është lavdat. Sepse Allah ka përdorë në kontekst lavdatës, që të cika jetin koranor. Pas të edhe emni Abdullah, pejgamberi kanë sallallahu alajhi wasallam, emërtan e fëmijët e ju me Abdullah. Kanë emni me mirë Abdullah. Abdullah. Rabbi Zotit. Rabbi Allahot. Shahadetin kërë thejnë na. Që thejmë shahadetin? Hajtë të shahadetin ti. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dhe besoj dhe deklaroj. E besoj me zemrë dhe me gojë. Se pejgamberi është abduhu rabi tina. Rabi Allah. Wa rasuluhu dhe i dashur pejgamberi tina. Dhe në shahadet është rabi Allahot. Pra është rabi është krijes. Nuk është zëtë. Për baltë krishtërë që thënë se Isa bir zëtë, ja këniri. Pastaj, kur të thush rab në kontekst në raport me Zotin, jep të tërgat modestin tane, jo madhërin. A na në fakt dhe të jemi në modest para Zotit. Tërganat fëkara lokën që kiti dhe nevojën tane para kriusit, pasërët, fortët, gjithë fëqishëm. Dhe ashtu është, ti e fëkara, Allah është i pasën, ti e i legi dëpt, Allah është i fort. Kush jemi ne? Kush jemi ne? E njeri ju ma mirë se me njohet vetë vetën nuk ka. Njohja vetë vetës është vlerë e madhe. Është vlerë e madhe. Njohja vetë vetës. E Allahu po në mësën, po në edukon në shaj modestije. Me qenë modest. E kje modesti për andihë mëne me njohet vetë vetën tonë. Se i na rabi Zotit. Dhe kje në bonerë njëve. Në bonerë. Sa te kemi zotëri. Nuk kemi zëtëri njeri unë si kurse ne, për kemi kryusin e gjithësis, e cili aj, edhe aj nuk është në zërë për neve, mëna pas skla, mëna pas rëbë, nuk është në zërë për neve, e fare. Jo, ne e në zërë për ta. Për ata ne bëjmë tërë të kaj, ne vërapojmë drejtë Zotit, ne shkojmë drejtina. Fe firru ilë Allah, ka thonë Allah, vrap të Zotit, drejtë Zotit, ati kofshim falë. Drejtë Allahot. Dhe për tja trejtë ati vëllatë ishte që pse hoxhëllarët kryesisht flasin për botën tjetër, për nga në edinimeve. Po, bërtit. Ato mire ka vëllatë, por edhe hoxhëllarët se kanë keqë. Po sepse, govlanë, kur mushën harame, njerëzit dhe mja kujtu e denimi që kanë. Kur njerëzit dhe projnë mirë, dhe mja të rëgu e shpërblimin që kanë. Për shumë nëse një pëntor vjetë një mantyfi se bilila. Ja ke njështi një shtepi, ja ke njështi një projekt, ja ke njështi ku dihën, diska për para për katone, në katonari jim, po në ishëm me prashit, ishëm kalamos me prashitim, ose me të buë kashten, sanën, me lëkësit livadhët, ose në shpiku që ka maru, ose me maru dhe qërpe që ato, la ku të dihën, punë që ka nëjë për argat, mëllë me shkumin i mund njerëzve, vëllënëtar, palek, kur, kush s'ka lyp lek, kur prijet s'ka lyp kush lek, mirë, tash njerëzit, qëta që të ponën, qaj që të ponën ty, të atina, a është logike, me thonë, Allah është për bleft, me atësik dhe hadithe,
e shpërblimin që ka menimu vlaot. Apo mi e cika dhe me që në gjehnem? Pa e korë për gjenet? Nërsa i cilën njës për gjehnem, a i shkën me pira ki, që me thonë të ati në hej, për te, diqfar hëria ki në gjenet bre? A jo e shkesh? Ose qfar palate ki në gjenet? Por atit me të ku me thonë, tja, për di që e të bo? Veç e për din që e të bo? A për din që ka jetë të bo? Ti e të nënshkru me dorën tane, me shku në gjehnem për që të ka që e bon. Nëse vdes që shtu fjallë. Pastaj, a shumë që njërë zëki i ki, shumë njërë zëki ki gjendit që janë. Pastaj nga hana psikologjike. Nga hana psikologjike. O është të vërtet se njëri unë e majnë të dy kratë. Të dy antë. Gjuhën arabe dhe shere ati ke që tërgib dhe tërhib. Me inkoraju, me përgëzu, me dhanë mjde, se harri që për mirë, po dhe me friksu. Shëriat dyat paralel shkojnë. Për ata Korani, për fillimi dhirin në fund, me rejtet koranore këqëri, për menë gjeneti, për menë gjehnemi. Për menë banor të gjenetit, për menë banor të gjehnemi. Ose të kondër të për menë banor të gjehnemi, për menë banor të gjenetit. Ose për menë më shrikt i dhujtart, dëshmën të Allahot, për menë besimtar, musliman, me qëtë Allahot, ose pejgamber të Allahot, e kështu më radhë. Mënyrë që me qenë dyja të bashkë, paralel. Por, nga ona psikologjike, të këshumë njerëz, të shumica njerëzve, më shumë që në peshë qërtimi për më mbledh men, me përfitu, më vetë gjisu, sësa përgëzimi. Për shambull, në zonë save shkollë fillore, fëmijëve në shpitane, të me thonë fëmijëve, aji cili e kryin që të punë, për shambull, kam ja bleni akullore, kam ja bleni telefon, kam bleni, thuj që është dush, me shpërblimë diçka. Ka për tyne që bënë që mës me fitu që ata. Por ka për tyne që ty be lafë se bënë. A më kur të thuj që rëko dënimi këto, që ka shtaga, se që rëko komi qërtu, se këta dione, tani dridhen të tanë. Dridhen. Ose mësusmi thonë zansave, a i cili ka lëshkelqyshëm e ka kështë problem. Sa garojnë 2, 3, 4. Por në të kondër për a i cili ngejlë, kam prashtu për shkollës, ose kam e bërë këte dhe këte, tu të e përfin të ashtë të tanë. Apo shëmicën e tyjnë. Komunikacion, le të thotë policia nesër pas nesër, a i cili përmbat regullën komunikacion të që përblihet. Të gjithë garojnë? Nuk garojnë të gjithë, për më shpërblih. Nuk garojnë, dhe për qa më vini që t'yne. Ndërsa, kur i thët, a i cili shkele regullë komunikacionit e ka këtë dënim të randë, ta në ka friga paniku. Dyat ndikojnë, për kënë dikën ma shumë. Gjithmonë dikën ma shumë. Pra ta një priurëtësive, pëse zot i ka lanë dëshkimit, është edhe kjo, është psikologji e njerëzë, kështë ka kryzë zot i njerëzët, dhe me kitë psikologji, apo me kitë logik, pas ta e kanë përnua dhe tëna, legislacionet, apo kushtetutat, apo ligjet njërzore. Krejt ligjet e dynjas, tërshme dhe të vënshme, dire këtu që janë bashkohore të sodit, e kanë edhe një pjesë të legislacionet që quhen dëshkimet për veprat të ndryshme që i pojnë. Për kësajnë e ka orë kjo, se njeri është kriju i tijelë. A ti mire kinë pare ma shtosh, do të një fol njëzë për të mirat gjenetit, po, vazhdojmë me tutje, kemi telefonatën e radhës, selamu alejkum. Aleikum selam, selamu alejkum, Aleikum selam, urdhoni me pytjen. Dhe e sa hoqën, dhe unë ja po një pytje. Po? Po qarë të lënë është të në kërë në rjetë të sasjone dhe këmë se hoqën i ka bon gjuve në flakë, dhe ashtë në teta jua. Teta me ditë, ma shtë në të nërvaj. Fënderit, natën e mirë. E kush ka thonë? Në rritë sociale. Po dhe për kush ka thonë? Po talë ndryshme. Ja, të kanë marrë dikon. Ka thonë e për rrëgaci. Përfitue, me përfitu klikime për veti. E tash, që ka të bënë hoxha, njerëzit, dikush për e që është interesune për të ardhmen tema, apo për
karrierën tonë. Ah, po. Po, s'po thonë, po, apo provoni formën tamë, produktin tamë, aty është dushtoj. Po, interesume po klikime. Në shkeve është një majicë, apo një panel, dikon që ty, bënd të dishon, zba firme, ka së marrë veshën të korë për jetë. Po, së smirë me firma vla, onë, po, që fa mirë vesh me firma, onë, ne ke gjithë njërën që mirët vesh me firma. Edhe që qëra hoqësh majicën, qëra hoqësh patika, që, la, men të billa. Ta shkën të berberit, në reqë berberit, të lynë flëktaj. Tha të hoqë, a ka orë tonë, po, le mundur. Pëkëm qef me zbukuru, pëkëm qef këta, pëkëm qef këta. Edhe tash, pëse të linë flak, të shpeshtohen flak, qëtë nëjë laj shampunën e diçka nëjë, me njerë njerëzit, subhanallah. Po këtu mu sëmë bërëngosë, në dëmë, asë si këtyra, asë si mira, kjo për të rrëtë socialit, së në së mira me këtu punë heqë, asë ty bënë të lezofësha. Po. Edhe, kemi telefonat, regjia, ka i, kalim tek një mesazh tjetër, thotë, doja të pyesja hoxhën nëse bën be dhe prish ben gjatë ditës, a duhet të agjërojm 3 ditë? Jo, da të agjërojm, po duhet me ushqy 10 fukara. 10 fukara. 10 fukara, ka thënë Allah, fe kefaretuhu, i të ama asherit i mesakine, me ne usati ma të të imon, e helikum, o kisvetuhum, o fta hariru, rëkabe. Fe men le me gjithë fësia, më thelathet e jam. Dhalik e kefaretu e imanikum i dhe haleftu. Me ush, ajë që e thënë ben, betimin, ben që ka bat, dohet me ushqy 10 fukara, me dyshujtje mesatare. Për shamull të këni në Kosovë, dyshujtje mesatare, për mëngi buk, 5 era, 6 era. Dyshujtje. Hera 10, 50 era, 50 era. Me dhonë ushqim, ose pare për me bli ushqim, ose bli në ushqim është të pare apë shkep fukara. Kështu për thëta jeti. E nëse s'ka atëre i vesh 60 fukara, i vesh 60 fukara, e që prape bjen pun liko, po se nuk ka këte, asate, asate, atëre kalen të ka gjerimi 3 dit, atëherë, ju më njëherë, atëherë, po pasit për pjeket, për piqet, për me ushqyje 10 fukara. Pra nëse fukara vetë, s'ka, për shambull do një që janë me penzionë, me sociale, në kaj, ose studentat, a i menzi që jam mërë babës vetën mujtë, familjes, 50 euro më shkollu e banesën ku ta dione, e ku me marat 50 euro me dhanaj për be që ka thuj ben, a i bën me agjuru, a ta bën me agjuru. E që më tutje, këllim të këpytja radhës, tëtë nëse pytja është, apo kemi telefonata? Lajdo, po inkadrojmë telefonatën. Salamu alaikum. Aleikum selam, hoqë, përshëndetje. Urnani me pytjen. Po, dashtëm të ba hoqës një pytje. Jam nënë tri vajza. Po? Një në pare kam aportu, tani mi ka falë zotë tri vajza. Ta është para një jave, në posë nën javë e gjysë. Po, po dëshoj diçka që mjeki ka pëndorë dhe 90 javë i ka rëtë bibë e zemra. 90 javë, veç ku më dakë më shku më marë libren, nuk më ka dhonë, ka tha jo, dhe ti ki 3.000 bazë, e nuk banë më me libë, ka thonë të mija të ka di, mija ka nërë rajët e zemra. Po, dy qysh andrat nuk më bënë shumë rahat, po kam shumë shtres, dhe qysh po më lypë kësë mija, dhe qysh po më po se më këquftë, ose për mjek, kurse ka posë mjek tjere, nuk e di. E s'pe kuptaj që ata ka bo mjeko, që ka bo mjeko, s'kuptuva edhe njëherë? Mjeki, më ka kontrolu, shumë gjatë më ka kontrolu, dhe ma sporën të fatë të zbën, sa me bo mos mi, sa se bëz, sa ti ka folë të utë, sa tre, sa në zbën, sa me bo mos, sa bëz, sa ke bo, atë, ka thonë ma 3-4 ditë, hajde mërë libren, libren e nanës, ku që ta dojnë libren, kur jëmë shku me marë, ta jo, ta hajde ta bëjnë njëherë kontrolën, ta në shita jefi libren. E nuk ma dha libre pa më bëjnë kontrol, si më kontrolloj, ta jo, ta më falë, ta se ta dik, ta beba, ta i kanor, ta rohe, se zemë, ta se zë gudzan, ma me bëmë më shmi, ta. Pra ju dëshone të këmiku, me një fjallë. Po. Ku e tante? 100% se edhe shua ondrat edhe ondrat, nuk po më lojnë rrana, shumë. Ku e tante? Në Gjermani. E pëse shkohet e mjeku?
që shkova të mjeku se 7 zonë, me përqilë 7 zanin që shë janë regullat të po. Kër regullat kur gjëtë? Nona tona, asë një 7 zanin që kam përqilë, tonë kemi lindë na, Allah, shënësh si mulla. Si mulla këna do. Mu dhe nona jam, më ka thonë që shtë... Po, ty të kalit nona jota, si mëllë, mu e rënë tonë, kemi lindë, alhamdulillah, që është ma mirë? Se këto bajagi si Auslanderat, bajagi është komunën Asis, ato shumë po tojnë që jose përmi 3.000 në gudzani me lindë ma shumë. Dhe gullë, farenderit për telefonatën, do të në një këshinë në duhe për hoqës, farenderit në të në një këshinë. Natërështë në gudzani për radjiku, në gudzani për radjiku. Fundja të edhin që të ka bo mjeku të apë, edhin që mjeku veç me të kontrolu, së në bënë kur gjë pa të dhonë e piti qka në injekcija, në najsenë, naj. Por, kjo që pa thu ti, unë pa mendej, tash. Do të me kam sim për dikant. Do të me kam sim për dikant. Nuk është pa tjetër me shkuë të mjeku, gjdo javë, gjdo mujë me kontrolu. E dyta, nëse shkanë dhe apë në kise ki nevoj, po shka kur të ki nevoj, ama me pas kujdes ku përshkan. E treta me momentin që e vrenë që mjekun nuk përdel pash borri mirë, më të shka mërë më pa me zanë së më të mërë ty. Më që është e dëshirë e jasë. Zdo më shkut e mjekës dhe o borë, nuk do. Më ru në zëtë. Allah në arru i tja rabi. Për që shë andra motra janë, për që shë andra fëmijun, më se bëshë më rakë për të punë. Sepse andrat kanë me të përcilë dhe Inshallah Allah të falë e vlatir. Andrat kam e të shëqru këtë gjatë nga se te ke marë shumë nga të zemës dhe ti je të shumë dyshon. Nuk je bindur, por shumë dyshon që dore mjeku të bo sebeb shkaktar. Dhe kjeta është brejnë të shpirtnisht. E kje që të brejnë shpirtnisht, ndikon me për andrë. Për ndryshe, marak më seba për atë punë tash. Fundja, ti mytë nuk e ki. Të me të qëllim se ke bo. Nëse veç e ka bo dore njerit, qafë e ka. Dhe pas ka shkru zote që e mësë me dalë këtë dënja. Se me ka shkru zote me dalë o Allah, kish pas koshën këtë dënja që më në dalë. Kur, prijet, aje që a shkru me dalë këtë dënja, me hungare me pi rësk, s'ka kosh që e nalë. Allah o trujt e ta kompenzohë të të falë, të vlatë, hajri, të tjere të rujt e ta që ki jarëpë. A kemi telefonat, atëherë po inkadrojmë telefonatën e fundit për sante. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Aleikum selam. Deshta me apo hoqës një pyjtje. Po. A lejohet për shembull me vizatu, janë do libra për fëmi, kanë për shembull ato superheroa, Spider-Man-a që i thojnë Batman e këto, i kanë vijat të bombe vetëm në gjyros me ngjyra. Ato ftyrat nuk i kanë kështu, po kanë maska. Tërë, po. Ali jo me ngjyros për shembull kerre për fëmijë që e kanë për shembull me gojë, me sy e këto. Të qartë. Do të mëni përgjigjen. Faleminderit, natën e mirë. Po, bën ato, bën. Ato tani bën inshallah taala. Atëherë kalojmë tek një pyetje me mesazh ku thotë mbajtja e qafurës e përbër nga perlat, a është lejuar apo ndaluar për meshkujt në Islam? S'po di çka është perlat, për çfarë bëhet fjalë? Jo. Perlat janë këto margaritart, janë gurë të çmushëm. Gurë të çmushëm. Ajkat, e diçkapit i thojnë edhe perl, diçka shumë e shtrejt, shumë e qmushëm. Po, ngurë qmushëm këtë rast. Dikush edhe të ngjia, dikush... Ngurë qmushëm në përgjithësi. Ato janë për femra. Për moshkull, në fëtë nuk lejohet asë një lej zingjiri. Asë e argjentit, asë e arit, asë e... Qfar dhe të qoftë? Atë stëli, ajo është pjesë stëlive, atë stëli e për femra. Për mashkull bën ju nazë të argjendë të dhe kaq, asë gjë më shumë. Edhe një pytje për fund të hoqë ndëruar, shpesoj të jeni shëndash dhe mija, dhe deshat pys, a është haram me i bo vesht operacion, falem dhejt për në këptem. O vesht për që i bën operacion tash? Varet për që i bën operacion. Nësye, po. Nëse i bën operacion, vesht më të dokë matë mirë, e ki haram. Nëse i bën operacion, për me këthy një normalitet, se ki jashtë normalis,
vesh të mëdhej jashtë normales, të deformuar jashtë normales, e të tjirë, në këtë rast nuk e ki haram e këthi në normalitet, ndërsa thjesht vesh për zbëkorim, e ki haram. Vesh për zbëkorim, për shambull e ki vesh behonës kanë, jo po du në halamat mirë, po du si filan këngëtare, si filan artiste, si filan, po hune ki bëllë të mirë, ja, unë po të mirë mërë kjo, unë la ilaha illallah. Frim po menë. Jo, frim po mërë, po unë ki të mirë, behane nuk ki, o shmërana normales. Ta shmërana normales mund tjetë pak e madhe, mund tjetë pak e vogël, por mërënda normales është. Në kone problem që... Në këtë rast, pse pe i përdojnë povërësian, po du për më dukë ma i bukur me këto haram. Ndërsa nëse ki jashtë normales, o dhe në më këthi normalitet, apo deformuar, dhe në më këthi normalitet, apo ka ndonjë kapson ndonjë smundje, ndonjë deformim gjatë jetës. Ka gërvishje, ka vra, plagose, ka lëndim e tjerë e tjerë, dhe dënë me mjeku me këthi normalitet që shka qenë. Deri tek mbjellja flagëve që të se i ka ideali, këthi normalitet që shka qenë, në natërshmerinë që shka qenë, në ka dërtë fetare është lejohet. U që farën dyrit, ka që për këtë emision për sante. Dhe dashë dë gjuhës, natën e mirë.